mbrëmashi ku e së ndëruar, sërish jemi bashkë me emisionin ton të drejt për drejt Pro Vita, duke parasysh faktin se gjatë gjithë kohës po bëhet një panik, mund të themi, rreth bakterijes të cilën, e cila po qarkullon kohëve të fundit, më saktë tashmë të njohur për ju MRSA, ne vendosëm që këtë emision t'ja dedikojmë mu kësaj problematike dhe para se t'hymë në studio, nga informacione që i morëm nga bishëzeduesja jonë, mësuam se nuk ka vend për panik, po gjithashtu thonë edhe institucionet kompetente, nga se kemi të bëjmë me një bakterie cilja zakonisht diagnostikohet, por edhe ndoshta preken persona që janë të shtrirë në spital ose të punësuarit në spital, por për më gjërësisht rreth gjithë kësaj, por ndoshta edhe për rezistencën ndaj këtyre antibiotikëve. Kështu me radhë, ne do të flasim me të ftuarën tonë sonte në studio, doktoreshën Eriona Shaqiri, specialiste mikrobiologe dhe gjithashtu ta shpejt më, magjistre shëndetit publik, jeni edhe magjistre. Doktoreshë, pa tjetër. Sonte jeni përfaqësues e qendrës së shëndetit publik, do me thonë jo institutit të shëndetit publik, por kemi këtu dalim, apo jo? Faleminderit se vdije për ftesën, bile tema e magjistraturës ishte pikërisht vlerësimi praktikave të përshkrimit të antibiotikëve në spitale. Që gjithë shka, do me thënë, është e lidhur dhe njës gjithë shka nga konsumimi te për të antibiotikëve, jo rrasisht, do me thënë, vjen edhe tek paracitja e kësaj bakterie. Për fakt të keq, do fillojmë të flasim për këtë bakterie, përdorimi i antibiotikëve është një rishkak. Edhe kur është shumë i nevojshëm, ai efektin kryesor, anësor, tek një organizëm, e ka pikërisht, për shkakun për veç të tjerave, ka edhe shfaqen e rezistencës antimikrobiale. Të futemi në temë për MRSA-n. Me thëmë, pyetja është, çfarë është MRSA-ja? Vetëm para se të filoni të sharoni, do me thënë, këtë problematiku që ne tashmë i thojmë edhe superbakterie, ne kemi dëgjuar shpesher, por nuk është trajtuar ka shumë apo jo s'paku në vendin tonë kjo qështje, ose nuk është bërë ka që e madhe. A ka vend apo jo për panik? Jo lutëm, doktoreshë, dini se edhe media gjatë gjithë kohës të regojnë sa është numri të prekurve, si është gjendje, kështu me radhi jo rasisht ne vendosëm bashkërish sonte në Pro Vita, të sharojmë në mënyrë më të detajzuar se ka vend apo jo për panik, çfarë është kjo bakterie, kush krejt mund preket, se para se të hymë në studio, thatë se nuk ka vend për panik, si do mos për ne qytetarët e rëndonë. Por normal, më gjërësisht, të gjatë minutave në vijim. Atere, paniku duhet të egzistoj për fenomenin. Edhe fenomeni është rezistencia. Do me thënë, për një infekcion, çdo neve jemi në kontakt të vazhdueshëm me lloj-lloj bakteresh, virusesh, por ne nuk mund të bëjmë një jetë në xhama, që të jemi të izoluar nga të gjitha bakteret, ose nga të gjitha viruset. Bakteret, viruset, gjitha mikroorganizmat kanë ekzistuar që në momenti kur është të kryuar toka. Edhe ata bashkë me ne, do më thënë, ka kryuar ato mekanizmat e veta të mbjetesës. Edhe kanë në material janë aqë të vogla, po kanë një material genetik aqë të sofistikuar, sa mund të shkatrojnë edhe komplet botën. Edhe, mi që filluam në këtë mënyrë, unë do doja të fillojmë me një histori të zhvillimit të baktereve dhe të antibiotikëve. Në përgjithësi, infekcionet shkaktohen nga mikroorganizma. Mikroorganizmat ndahen kryesisht në katër grupe kryesore. Janë baktere, viruse, janë parazit edhe myqe. Antibiotikët janë medikamente që i luftojnë vetëm baktere, do me thënë përdorim për trajtimin e infekcioneve të shkaktuar vetëm nga bakteret dhe asë një gjithë tjetër. Do të këtu tri qeshra? Absolutisht jo, nuk trajtojnë me antibiotikë. Edhe pse ne i konsumojnë edhe gjatë nëse prekemi nga influenca, nga gripje. Po, ajo është keq përdorim. Ajo është keq përdorim. Ndërko, deri në fillimin e zbulimit të penicilinës, deri tani, dhe me thëmë penicilina është e para, është 1920-ën, Alexander Fleming e zbuloj penicilinën, por paralelisht me zbulimin e penicilinës, ka zbuluar edhe gjenin brëndat e bakteria, që ka mundësi të kodoj një enzim që kur përdoret shumë penicilina, a i lëshën këtë enzimën edhe shkatron penicilinën. Edhe pikërisht në leksionin që a i ka mbajtur për çmimin Nobel, për zbulimin e penicilinës që shpëtoj me mira jetë, edhe është revolucion në mjekësi, sepse në atë periudu futëm në mjekësin moderne, a i paralajmëroj që në këtë mënyre ka thonë.
është shumë e lehtë në laborator ta bëj antibiotikun të jetë rezistent. Mjafton ta ekspozoj bakterin në doza të vogla, jo të mjaftueshme, të antibiotikut, që antibiotiku nuk është aq i koncentruar ta vras komplet bakterin, por i jep sinjalin bakterit që ai të nxjerrë në shprehje gjenet e tij rezistente për ta njohur këtë lloj antibiotiku dhe pastaj të vërtet për të mos më vepruar më. Edhe do vi koha, ka thënë Fleming, që një person i rëndomt, kur ka një farë gjëndje gripale, ose një farë gjëndje jo të shëndeshme, të vej ta blej në dyqan, në farmaci, e quen të mamësi në dyqan, të ketë të drejt ta blej në farmaci me dëshirën e vetë, të marë një dozë jo të mjaftushme, edhe shumë letë bëhet edhe në organizmin ton rezistent. Kjo është shfaqja e rezistencës dhe kjo është një keq përdorim i antibiotikut në qoftë se nuk merret në momentet e duhura dhe për qëllimet e duhura. Studimet doktoresh tregojnë se konsumimi i antibiotikeve me të vërtetë është në mas shumë të madhe, do të thotë mos themi tani çdo i dyti person, por shumë qytetar konsumojnë antibiotik me rekomandim, pa rekomandim të mjekve. Dhe riu çdo herë, çdo mjek që ka qenë në emisionin ton, po edhe në ku çdo herë që ka pasur rast, ka theksuar se nuk duhet konsumojmë antibiotik për çdo rast. Nga ana tjetër, ne akoma vazhdojmë edhe përkundër rekomandimeve të juaja, ndoshta me nevojë, ndoshta pa nevojë, të konsumojmë antibiotikët. Dhe nga kjo, nëse nuk gaboj, jam veç edhe pasoja, tash më paracitet edhe kjo lloj bakterie, për cilën juve për shembull nuk po tronditeni shumë, e shoh çdo mjek thotë jo, është diçka që të fat thash si e përmenda edhe një herë, domethënë duhet të jemi në panik në tek fenomeni i rezistencës. Ta vazhdojmë historiatin e antibiotikëve. Në vitin 1940 filloi përdorimi i penicilinës, më një herë filloi në mbar analizat e tjera që janë bërë, bërë penicilina rezistente, sidomos tek stafilokoku aerus, e bëhet fjalë tani për stafilokokus aerus, penicilina nuk vepron më. Pas penicilinës u zbuluan edhe shumë bakterë, shumë antibiotik të tjerë. Edhe pas secilit këtij antibiotik, pas një farë përdorimi, menjëherë përdoreve shfaqet rezistencia. Edhe ajo që është vënë në re pastaj, është që shkencëtarët ose kompanitë farmaceutike kanë filluar të studiojnë antibiotikët në një mënyrë shumë detajore, në mënyrë që ti rekomandojnë edhe mjekët, normalisht mjekët që e rekomandojnë antibiotikun, që ta përdorin në momentin e duhur edhe në dozën e duhur. Sepse, çfarë është sfida? Sfida është që antibiotiku duhet të merret në një dozë të caktuar që të arrijë në përqëndrimin në duhur tek infeksioni ta vras bakteren që e ka shkaktuar këtë infeksion, edhe të mos jetë toksik për organizmin e njeriut. Dhe ku është qëllimi? Qëllimi është të dimë se kush e shkakton infeksionin. Për këtë që si do flasim edhe më vonë në gjatë emisionit, vi në ndihmë analizat e ndryshme mikrobiologike. Do me thënë, nuk rekomandohet që ti, edhe nga ana e mjekve, të japin një antibiotik në mënyrë empirike. Duhet të mundohen... Në mënyrë empirike është për në qofë se i jep një antibiotik pa e ditur se cila baktere e shkakton ose pas një farë analize. Për shumull, në qofë se ke një plagë, një infekcion, një plagë, atëre rekomandohet të marrësh një strisho të plagës, të bësh antibiogën, të dërgosh në laboratorin mikrobiologjik, të izolosh bakterin, të vlerësojmë cilat antibiotik vepron ndaj këtij bakteri, edhe pastaj të japim antibiogramon në mënyrë që mjeku familjar të zgjedhi antibiotikun që duhet. Dhe në momentin që ne japim një palet antibiotikësh, ka antibiotik me spektër më të ngushtë veprimi, ka antibiotik me spektër më të gjerë. Normalisht, ecet sipas antibiotikëve me spektër më të ngushtë, sepse siç e përmenda, edhe duke e marë antibiotikun në atë mënyrë që duhet, se është e nevojshme të merret, prap e ka rrezikun që ai bashkë me ato bakteret që duhet i vrasin, vret edhe bakteret e tjera që ne na duan për organizmin. Dhe në momentin kur
në momentin kur ke lën hapësirë në organizëm, se ato bakteret që janë të mira për organizmit, kanë lën hapësirë, bakteret rezistente shumohen edhe bëhen në masë më të madhe, se ne normalisht në organizmin tonë kemi pa tjetër bakterie rezistente, por ato janë në një mosë, në një sasi shumë të vogël, edhe normalisht kanë kompetencë, janë për të gjetur ushimin, janë në konkurencë me bakteret e mira, edhe vetë organizmi, imuniteti, bakteret e mira nuk e lejojnë të vinë në pa, kurse duke përdorur antibiotik, e liron bën një seleksionim bakteret e mira, që në përgjithësi janë më të ndjeshme ndaj antibiotikut, ato vriten, kurse bakteria rezistente vjen në pa. Ta marim në rastin tani pse u bë ky panik, ato janë në hundë, për shkakun, nuk shkakton në strishot kryesore kanë qenë nga hundë, kolonizimi hundës. Në hundë nuk bëhet fjalë për infekcion, bëhet fjalë për kolonizim. Edhe ne për shkak të ligjit që e kërkon, MRSA ose Staphylococcus aureus rezistent ndaj meticilinës është një bakter që me rëndësi spitalore dhe neve e paraqesim. Nga viti 1990, në përgjithë para vitit 1990, kjo bakteri ka qenë kryesisht me rëndësi spitalore, ka qenë izoluar prej pacientëve spitalor. Kurse pas vitit 1990, bakteria është izoluar edhe nga pacient ambulator, do me thënë, kanë ardhur pacient me plagë, me ndonjë infekcion tjetër për shembull, edhe i kemi izoluar me prej këtyre pacientëve. Kjo ka dhënë rëndësi MRSA-s që mund të shkaktoj edhe infekcione tek personat e tjerë. Dhe kjo në gjuhën në terminologjinë angleze quhet community acquired MRSA. MRSA, do me thënë, infekcion i shkaktuar nga Staphylococcus aureus, rezistent ndaj meticilinës, do të përmënd pëse është nga meticilinës, e fituar në komunitet. Jo e fituar në spitale, e fituar në komunitet. E tash ku e marim atë bakterie? E, tani, po. Do me thënë, se gjatë gjithë kohës toni nuk ka vend për panin, nga nga tjetër doni të theksoni rëndësine parandalimit, po edhe keq përdorimit të antibiotikëve. Do me thënë, nuk është aq problem kjo bakterie sa është problem... Staphylococcus aureus është në 30% të popull, bëhet fjalë për Staphylococcus aureus. Do me thënë, është një bakterë që neve në 30% e populatës e ka në lëkur edhe në hund në mënyrë të qetë. Do me thëmë, bakteria egziston aty, por nuk përbën probleme. Rezistent, ndaj meticilinës, e ka marë për herë të parë në vitin 1960, kur u shfaqë rezistenta ndaj penicilinës, pasaj doli në treg meticilina në vitin 1959. Dhe me njëherë pas një viti, u shfaqë soj rezistente dhe u qëtë MRSA. Për shkak të problemeve dhe pasojave shumë të rëndësishme që kishte MRSA-ja në spitale, me në programet parandaluse, i dha në rëndësi që në qoftë se izolohen pacient me, do me thënë, identifikohet MRSA-ja në spitale, duhet kalloj pacientës të izolohen edhe të ndërpritet mënyra e transmitimit. Do me thënë, MRSA-ja bën pjesë në ato grupin e baktereve që janë Staphylococcus aureus rezistent ndaj më shumë antibiotikve, për shkak që epidemiologjike quhet rezistent ndaj meticilinës. Por në fakt, është një Staphylococcus aureus që është rezistent ndaj më shumë antibiotikve. Dhe mënyra, mundësit për të trajtuar një infekcion të shkaktuar ndaj kësaj baktere, janë më të vogla. Pra ndaj, i është dhënë një rëndësi dhe me të drejt i është dhënë rëndësi në për programet parandaluse në mënyrë që ne ta parandalojmë infekcionin në spitale. Tani të vim në rastin e populatës së thjeshtë. Këtu edhe qëllimi i emisionit të sonte në është që më tepërt një sqaroni këto detaje që qytetarët të kuptojnë se duhet apo jo të jemi të brengosur, ose si të parandalojmë eventualisht mos infektojmë, ku krejt gjindet kjo bakterie, si mund të infektojmë, se me të vërtet është një farë... Të them të drejtën, edhe unë po ta di që kam një MRSA në hund, nuk do të rria rehat, por nuk do të boja si një bakterie që është, si që kemi dëgjuar, vdekje prurse. Të gjitha bakteret, gjitha viruset, nëse të futen në gjak, nëse të futen në likuar, do shkaktojnë bakteremi, sepsa, do shkaktojnë meningit, do më thënë gjëndje shumë të rënda për organizmin. Bakteria në hund është kolonizim. Do më thënë, nuk kemi dëgjuar të
larg qoftë vdesi një njeri, sepse ka një bakterie në hundë. Ajo ka aty është banor normal, edhe në lëkurë. Dhe me thënë, ajo që vjen tani, një kolonizues ose një bartës i një bakterie. Si ta dim se jemi mund të jemi bartës eventual? Një bartës i një bakterie ka një rrezik më të lartë që në qoftë se do ketë një plagë në lëkurë, atëherë bakteria mund të kaloj me prekjen e durve nga hunda, nga lëkura mund të kaloj në plagë, por gjithsesi kur është i sëmurë se ka një plagë, duhet të shkojë tek mjeku, edhe plaga trajtohet në mënyrë të tillë që mos të ketë kontakte me lloj-lloj bakteres, e pastrojnë, e mjekojnë. Nga ana tjetër, në raste të tilla kur je kolonizator, kur ke e mbart bakteren, por normalisht nuk e infekcion, atëherë është shumë e rëndësishme që të bësh dekolonizim të zonës, për shembull në hundë apo në lëkurë të rekomandohen në momentin që ti e ke izoluar në bakteren prej strishës ose hundës, atëherë ekziston mundësia ta kesh në lëkurë, ta kesh në poshtë sqetullave, në rrëz të kofshëve. Prandaj rekomandohet që për shkak të prekje të ndërprerjes së kontaktit dhe të transmetimit, se neve ne jemi jetojmë me njerëz, dikush tjetër është në një gjendje me mund të ketë një plagë ose me imunitet më të dobët, mund të të jepet rasti të shkosh të vizitosh dikon në spital. Prandaj rekomandohet që të bësh pasazhe dhe shpërlarje të hundës ose vazhdimisht, ajo duhet vazhdimisht të bëhet, pastrim, rujtje higjienës personale. Me ujë të thjesht apo? Me ujë, do të thonë, në qoftë se ti nuk e së pari nuk e pse bën një strisho të hundës pa pasur një problem. Në qoftë se e ke bërë, edhe të ndajapin rezultat MRSA ose Staphylococcus aureus, atëre shkon me një dekolonizim të zonës, edhe faktikisht në të gjitha protokollet evropiane perëndimore rekomandohet mupirocin nazal, e cila në fakt të keq në Maqedoni nuk ekziston, por ke kloramfenikolet, ke varna të tjera që mund të bësh dekolonizimin. Ndërkohë vazhdimisht mund të merresh me pasazhe me ujë ose me tretës fiziologjik vazhdimisht të hundës, thjesht të mbajmë një higjienë të mirë fill të hundës apo jo, pa ku nga se thatë se aty më së shumti. Po, edhe besoj që personat që falen në fen myslimane, nuk kemi bërë studime të shikojmë mbartjen, ama besoj që mund të ketë shanse më të vogla për të pasur të lloj baktere. Në fakt nuk kanë infekcione, bakterin e kanë, ama nuk kanë infekcion. Infekcioni është kur MRSA ose faktikisht ky bakter ose një bakter bëhet aktiv. Edhe në momente mund të përdorin sapuna bakteriologjik, do me thënë antibaktericit, për të rujtur, për të bërë një dekolonizim ose një pastërti të lëkurës, sepse nuk mund të rekomandosh që si ti vrasësh të gjitha bakteret për lëkurës, ose mund të bësh strisho nga gjithë trupi që të identifikosh në cilën zonë e ke. A, këto persona, në qoftë se është për shumë të shkojnë në spitale, atëherë duhet të kenë kujdes, duhet vazhdimisht gjëja më kryesore është të lajnë duart, dhe të lajnë duart në mënyrë më adekuate. Të numrosh të pak të ndëri në 15 sekonda. E kishim një emisione realizua më atjere, në dikur kur ishit në institutin e shëndetit publik dhe bukpalisht dhe me thonë nga treguat mënyrën e larje se duarve dhe ishte specifike dhe nuk ishte vetëm ne si i lajmë shpejt po edhe me sapun, po ka një procedur dhe me thonë që zgjat mjaft kohë, disa minuta apo jo? Jo, disa minuta, dhe thonë ajo është e tepruar, faktikisht duhet për një minut, por mund të themi dherë në edhe 15 sekonda janë të pranushme. Si që e kanë bërë, ajo shumë e thjesht të fërkohen duart, lajnë, rëtullohen në këtë mënyrë, edhe këto janë disa vese që në përgjithësi duhet të fillojnë të edukojnë që në kopshte. Dhe qëfar është, do me dhe nuk ka nevoj për panik për gjithë këtë gjëna, po është, e nevojshme është që ne vazhdimisht duhet të jemi në ruajtje të higjienës personale dhe sidomos në vendet ku ka grumbullime njerëzish, për shembull në qerë dhe në kopshte, në ushtarët, në kazerma, në shtëpitë e plegjve,
që janë më shumë. Në institucionet ku punojmë edhe neve, doktore? Në institucionet, pa tjetër, duhet të kesh gjithandej masat e higjienës, por kur jenë në grumbullime, në kontakt më të afërt, atëhere, sepse bakteria është e aftë të jetoj, të mbijetoj në sipërfaqe rreth një vit. Dhe me thënë, ajo është shumë, edhe njëriu e merë në përmjet të transmitohet në përmjet kontaktit me lëkurës nga një person në tjetër, mund të jetoj në roba, në të gjitha sendet që prekim. Pra ndaj është shumë rëndësishme të ruash higjienën personale dhe të asaj që në rrethon. Edhe është më shumë rëndësi spitalore. Vetë spitalet, më thonë, për fenomenin e rezistencës, e para duhet të shqetësohet qeveria e Maqedonisë, Ministria e Shëndetësisë, drejtorat edhe personeli mjekësor në për spitale, edhe normalisht mjekësia primare. Mjekët që duhet të kufizohen në dhënien e antibiotikëve dhe në parandalimin ose ndërprerjen e transmetimit të bakteres. E është fakt që neve e kemi, kalkulon. Ne vazhdimisht në laborator paraqesim nga 4-5 raste në ditë. Me mRSA, ama jo qarkullon, atëre duhet të vendot të meren masa në nivel shtetërore. Do vazhdojmë për këtë çështje, vetëm ti paralajmëroj sa ti informoj shikuesit se mund të kyçen në emision përmes linjave telefonike dhe të pyesni shikues të nderuar doktoreshën gjithçka që ka ju intereson rreth antibiotikëve, rreth bakterieve e kështu me radhë, ose pse jo edhe rreth parandalimit nga këto smundje infektive, mund t'i quajmë edhe pse bakteriale, apo se kemi thënë infeksionet e shkaktuara nga bakteret, por kur faktikisht ato bashkë me viruset ne nuk mund vjen momenti që nuk mund të kudesha dhe ti si ta dim se ne kemi bakterie, nuk kemi virus. Si ta dim domethënë se duhet apo jo antibiotik, dhe a është e domosdoshme gjatë çdo rrjedhje të hundës, gjatë çdo problemi, siç është për shembull influenca, siç është ndonjë problem me bakterie tjetër, atëherë doktoresh, jemi në dilemë se duhet apo jo, kur duhet t'i bëjmë analizat dhe drejtohemi në qendrat adekuate ku bëhen këto. Kontakti i parë, më falni se tani po ndoshta disa pyetje në një janë. Edhe një informacion që m'a dhënë, thatë se para çdo operacioni ndërhyrje kirurgjike është e domosdoshme që të merret strisho nga hunda për të parë se ka ndonjë bakterie në organizëm apo jo. Sa e bëjnë këtë? A e bëjnë këtë? Unë nuk e di. Ajo bëhet fjalë, a ka stafilokok aerus kryesisht? Sepse ajo kërkohet. Tani të fillojmë nga para dhe ju më kujtoni për pyetjen e dytë, se është një problematik shumë e gjerë. Në momentin që një person dihet sëmur, do më thënë me gjëndje dhe pulese, me rjedhje të hundës, ose ajo që është pak intriguese është se të gjitha llojet e infeksioneve kanë, janë gjëndje të njëjta, dhëm koka, kam pak rinit, më thënë të shtim, ka dhimbje, sinuzite, nuk e di, janë gjithë shka është e komplikuar këtë, një nga shkaktorët kryesore të kollësh është ndotja ambientit, temperaturë, më thënë kontakti i parë në asnjë mënyrë, dhe tani në një farë mënyrë janë bërë disa përparime në Maqedoni, sepse nuk mundesh më të shkosh në farmaci dhe të bleshër. Farmaci si e ka të ndaluar me ligjë, edhe unë me sa jam informuar nuk shesin më antibiotik pa recept. Më thënë gjë e parë është kontakti me mjekun familjar, edhe normalisht me mjeku familjar të rekomandon disa analiza. Tani, edhe mjeku familjar nga ana tjetër është nën presion prej pacientit. Kërkon mundet, ajo që kërkohet prej pacientve është mos i bëj presion mjeku të marri pa tjetër atë ilaçin, që ai mund të quaj antibiotik, mund jetë antibiotiku, që të shërohet me njëherë. Nga ana tjetër, analizat mund të jenë të shtrejnëta, që nuk mund të mos ketë anë financiare të bëj analizat edhe pasaj mjeku detyrohet të japi një farë antibiotiku ta qetësojë. Më thënë janë disa çështje sociale që unë nuk mund të futem në thellësi, por të tregoj se në çfarë mënyre do ta marrim vesh se çfarë duhet bëjë dhe si duhet bëjë, qoftë qytetarët, qoftë organet kompetente, qoftë mjekët. Në momentin familjare, ajo ngjelet familjar normalisht kërkojnë një analizë të gjakut, sepse në pasqyrën e gjakut shikohet a bëhet fjalë për një
infekcion apo jo. Varet çfarë lloji infeksioni e ke, në qoftë se bëhet fjalë për rrugët e sipër me respiratore, marrim një strisho të hundës edhe të fytit. Faktikisht është shumë e rëndësishme momenti edhe çështja në kohë. Në institut, në qendrën e shëndetit publik, ne ofrojmë laboratorin e mikrobiologjisë që punojmë për identifikimin e baktereve në strisho të ndryshme, në strisho të hundës, të Do vazhdojmë këtë se cilat analiza i ofroni dhe çfarë krejt mund të marrim nga ju në aspekt të shërbimeve, të shohim se çfarë pyetje na fret sonte. Alo, mirëmbrëma. Kjo do të thotë se alo. Ju lutem daljani zërin televizorit dhe pastaj parashtroni pyetje, jeni në linjë apo jo? Alo. Rregull, derisa do rregullohet linja apo nuk di. Disa herë kam theksuar shikues të nderuar para se të paraqiteni ndaljen në zërin e televizorit, po që se doni t'ju dëgjojmë edhe të jetë ky telefonat i realizuar. Shkojmë neve doktoresh për shërbime cilat mund t'i marrim tek ju dhe në cilat raste, domethënë duhet drejtohemi tek ju. Edhe pse tham se mjeku am është ai i cili të drejton apo jo të udhëzon, por shpesh herë, do me thonë, neve edhe për kundër faktit që ndoshta mjeku na rekomandona që të i bëjmë të këto analiza, ne dishi, i neglizhojmë duke mos e parë okay, si të rëndësishme. Ok, kërkon në rrugën më të thjeshtë. Atëherë në qendrën e shëndetit publik kryen analiza mikrobiologjike për identifikimin e baktereve që janë potencial për shkaktimin e një infeksioni. Dhe strisho të hundës, strisho të fytit, strisho të plagëve. Kemi telefonat, shofim a doja ti sukses shumë, alo? Ju lutem regji, alo? Përshëndetje? Jeni në linje? Alo? Alo? Definitivisht nuk di, besoj që regjia do e rregullon çështjen e linjës telefonike, nga se edhe ne po e ndërpresim bisedën edhe minutat i kemi. Në me thënë, po, analiza mikrobiologike të urinës, urinokultur, kontrole koprokultur, kontrole të fetesit, në me thënë për enteropatogenet, të gjaku, të likforit, e kështu me radhë. Edhe ajo që është më risia më e madhe tani në shëndetin në qendrën e shëndetit publik është pikërisht identifikimi me metoda molekulare të sojeve të baktereve rezistente, siç është MRSA-ja dhe brenda gjysmë, nëse me metodat me kulturë mikrobiologjike do duhet të presim 2 orë, 2 ditë më fal, për të dhënë një rezultat, 2 deri në 3 ditë çka shkon në disa lloj materialesh të tjera siç janë strishot nga plagët, me metodat molekulare ne mundemi më të ofrojmë për gjysëmore një rezultat për pranimin, për të treguar dhe këtëresha, ja më shansë prapë shikuesit eventualisht do shtalim. Alo? Alo, urdron, jeni në provita, urdron. Alo, unë e piku më në vëshja? Urdroni, jeni në provita, parashtroni pyetje ju lutem. Alo. Burit dur të zi për fitit i bëvan. Gjaki në fitit klën. Shka mundet me bëvan? Tash, do shta se... Dar hapa me pijen? Jo, vetëm pak ju lutem. Hapa nuk mund t'ju tregojmë ilaçe se çfarë mund pini. Ne sonde dhe përflasim për infekcionet, për bakterjet, për doktoresha... Mënyra identifikimi. Mënyra, mundet vetëm një këshidhë se ku mund drejtohet. Pyetja ishte, çfarë mund të bëj për... Qarkullimin e gjakut, gishtat, dhe me thamë, katë në gjira. Besoj se... Përshkojmë shkup të dërgjavne, të vajna. Vajna. Vajna, e në shtarak. E në shtarak. Shpëndem dhe mund kur gjohit. E për të tërish? Atere, si që e përmonda, dhe me thënë aji që i orienton të gjithë pacientët është mjeku familjar. Tani edhe me terminin tim, edhe me terminin tim që ekzistojnë, ata e kanë një list të gjitha mjekve specialist, reumatolog, kirurg vaskular,
fakt pikërisht merrën te gjaku ku duhet më angiolog edhe të gjitha janë të lidhura, edhe miku familjar e orienton atje ku duhet, në bazë të terminit, pastaj ekzistojnë spitalet private, do të thënë është detyrë e mikut familjar të orientojnë sipas anamnezës që ai e ka marrë për një kohë edhe për një menjohjen e pacientit. Çka pas diagnostikimit ose pasi që të konstatoni se kemi këtë bakterie? Pra, çfarë na ndodh neve si eventual pacient për shembull? Prandaj ose të prekur me këtë bakterie. Edhe një herë të kthehemi prapë në analizën keni telefonike të shpeshta, si duket po megjithatë zakonisht pyetjet e shikuesve kanë përparësi në provita. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma, urdhroni, jeni në provita. Para sistem ka Kërçova. Përshëndetje. Urdhroni. Desh një pyetje doktoreshës si boj. Urdhroni, shpresoj se është në kuadër të temës, urdhroni. Bashkot që ka dhimbje në fytën e në unë, ama nuk ka bakterie, kështë të thonë, izolim. Nuk janë të izolome i shkrujnë ta rezultatet. Rego. E nëzdi sa, ama ka kolitje ka, edhe në fyti. Doktoresh, ka do i... Po, atere në momentin... Komentoni ose... Unë, si që filluam, du me thënë, si që thamë, disa loj infekcione si kur shkaktohen nga viruset, si kur shkaktohen nga bakterjet, e kanë fillimin të njëjtë me dhimbje fyti, me gjëndje debolese. Në rasin, zotria thotë që ka bërë një strisho të fytit dhe nuk ka bakterje. Ndërko, edhe në hund nuk ka bakterje. Faktikisht, për dhimbje në fytit është kryesisht izolimi i streptokokus, piogenes. Edhe kjo, nëse izolohet kjo bakterje, atëherë duhet patjetër të trajtohet me antibiotik. Në raste të tilla kur nuk është izoluar bakteria, në këtë rast atëherë ai nuk duhet të marrë antibiotik. Normalisht për të bashkangjitur, siç e thash, mund të bëj një analizë të gjakut, komplet të gjakut, ku aty shikon arritjen e limfocitet a neutrofilet që mjeku am do ta interpretoj, edhe do shikoj që nuk bëhet fjalë për një infeksion bakterial. Dhe në këtë rast, atëre nuk rekomandohet antibiotik, mund të përdorësh çajra, mund të përdorësh disa lloj analgjezikësh, si që janë ibuprofeni, apo të më falë, për të tjera, se s'duhet të përmëndë emra, analgjezik të thjesht. Është një regullë e... Okej, do me thënë, ato e kanë është bërë në rutinë, do me thënë. Nëse bëhet fjalë për kolitje, atere, desha të themë që ndotja ambientit apo alergjit, shka këtë në mënyrë të ngjashme kolitje, do me thënë, nuk duhet menduar që në start që bëhet fjalë për baktere. Në rastin kur i ke eliminuar të gjitha tjerat, mundet të bëjnë një pneumoslajt në laboratoret mikrobiologjik, bëhet nga gjaku, meret gjak, edhe bëhet një analizë mikrobiologjike për të parë antitrupat për 9 lloj bakteresh dhe virusesh. Sepse ka disa bakterë, do më thënë ashtu si që thamë, sfidë për të gjetur se kush e shkakton një infekcion, është të gjesh të izolosh një bakter të caktuar edhe të gjesh cili antibiotik vepron. Por për fat të keq, ka disa loj bakteri që nuk janë të kultivushme në atë mënyrën që ne vazhdimisht e përdorim në laborator, me mbjellje në agare ushqyse apo jo, dhe në këto raste ne matim antitrupat që këto loj bakteresh shkakton. Një nga këto është pneumoslajti me një loj analize me nëntë patogen edhe që mund të shkaktoj pneumoni atipike ose ndo një herë kolon. Do me thënë, në rast se pacientja shfaq kol ose një gjëndje, mundet të bëj përveç brisit që kanë marë, mund të bëj një analizë gjaku, një CRP edhe një pneumoslajt. Ekzisto një regull nëse nuk gaboj për të marrë strishën ose brisin në hund, nga hunda apo nga fyti, ekzistojnë disa regula. E di se du t'jesh e pastër të pa antibiotik disa ditë. Pra nda ju kësha lutë që të nasë qaroni për mes këti emisioni si domos për prindërit e fëmive të vegjel të cilët gjatë gjithë kohës disi janë apo jo me rjedit. Kur bërë një analizë... Cilat janë regula që tjetë rezultati i... I sakt se kemi dhe ndodhë doktoresh që fëmijat ketë
bakterie, do një bakterie, dhe rezultatit i del negativ. Apo ndodhe kundërta, të mos ketë bakterie, rezultatit del pozitiv. Ndodhin edhe këto gjëra dhe atër ju lutem na informoni na... Faktikisht, në krimë, në bërjen e disa analizave mikrobiologike, shumë e rëndësishme është... Shpesh, dështë edhe ju më graboni shpejt e mirë një strisota, ka të bëj ajo... Ajo ka shumë të bëj. Dhe me thënë, në fazën, kur shikohet një analizë pre mikrobiologike, është faza pre-analitike. Është faza analitike edhe past-analitike. Nga faza pre-analitike që i përket mjekut ose infermier, mjekus am, ose infermieres ose laborantit, atë nuk e bën doktori mikrobiolog, e bën në personat të tjerë. Se shpesh ma mërmenja që edhe këta duhet të jenë sigurët mos gabojnë. Kjo është faza, kjo është pjesa kryesore. Do me thënë, ne nga mikrobiologët përgatisim protokollet të tëra për të treguar se në qëfar mënyre duhet të meret strishon nga hunda, strishon nga goja, në qëfar mënyre duhet të meret një material urine për mostër, me qëllim që mos të arrim në diagnoz të gabuar. Dhe normalisht antibiotikët në një farë mënyre ndikojnë në deformimin e analizës mikrobiologike. Por për sëri, varet nga situata. Do me thënë, ai doktori ka të drejt ta rekomandoj një analizë mikrobiologike edhe kur ka marë antibiotik, edhe pacienti mund të kërkoj, por duhet ta shkruaj që duhet anotoj në udhëzim që është nën pranin e antibiotikut. Sepse mund të ndohë tani që aji e ka marrë një antibiotik, pa i antibiotik nuk vepron. Atere, bakteria lullëzon edhe normalisht i bie që nuk ka vepruar. Dhe me thënë, ne nuk e këthejmë, se kemi të drejta këthejmë materialin, nuk e këthejmë materialin në qofë se aji ka pranuar antibiotik, por është shumë e rëndësishme të shkruj që është ka marë këtë antibiotik. Një gjë për shumull e tilë varet edhe tek urinokulturat. Prania e normalisht dhe me thëmë pacienti që dërgon një urin për të bërë urinokulturë, e rëndësishme është a marri në mënyrë të drejtë. Në përgjithësim, bakteret që vinë të kurinash vinë nga bakteret e florës traktit gastrointestinal. Dhe këto baktere normalisht janë aq shumë të ngjashme, sa që në qopë se nuk e merë në mënyrën e duhur urinën, ajo mund të ngatrohet edhe mund tjetë një kontaminim prej regionit. A nuk është në të vërtet bakteri që shkakton infekcionin urinar. Edhe kjo mund të japë krejtësisht një antibiotik, një antibiogram tjetër, krejtësisht një antibiotik tjetër, që nuk është në të vërtet shkaktari i ati infekcioni urinar. Prandaj, marja e materialit për analizë mikrobiologike është shumë e rëndësishme të meret si ç'duhet. Në përgjithësi, laborantët që punojnë në qendrën e shëndetit publik janë shumë mirë të edukuar dhe të trajnuar për marjen adekuate. Problemi që ndronë për shumë kur materialet mikrobiologike të vinë nga ambulantat ose nga jashtë. Ne mundohemi vazhdimisht që ti informojmë... Në vend tjetër të meren, ndërsa analizat dërgohen të qendra juaj, po pa tjetër, po, e egziston, e është shumë e drejt, ama ne mundohemi të jemi në kontakt të vazhdushëm. Normalisht, si pas rritjes mikrobiologike që ka karakteristikat e veta, japim udhëzime ose rekomandime që është mirë të përsërite. Pse pritet disa orë ose disa ditë, nëse nuk ka bëjë? Për rezultatin, ka të bëjë me numrin e tepër, apo ndoshta ka ndonjë qëllim? Bakteret janë të, do me thënë, varet nga lloji i analizave, do me thënë, qëfar metode unë përdorë? Nëse përdorë metodën e fundit molekulare, për detektimin e këtyre e baktereve rezistente ose superbugs, atëherë përgjigjen mund të merrni përgjysëmore. Edhe kjo është shumë e rëndësishme për parandalimin edhe për parandalimin e infekcioneve dhe është përsëri me rëndësi se të kthehem tek pyetja që më tha, a duhet të shkojmë në spital? A duhet të bëjmë brise për të shkuar në spital? Po? Me thënë, në qofë se një person, në qofë se do të ishin protokollet, besoj se duhet të ketë në për spitale protokollet, një person ose pacient që duhet të bëjmë një operacion, gjëja parë që duhet i bëhet, është meret strisho nga hunda, për shkak të tregimit a ka stafilokok aerus, edhe akoma më keqë mërësa, para se të futet në operacion.
Dhe në rast se ka dhe operacioni është i planifikuar, atëre ai mund të trajtohet për të bërë dekolonizim të kundës edhe normalisht trajtim të veçantë të lëkurës me shampo baktericide etj. Por në qoftë se vjen në rast urgjent, që nuk ka kohë për shembull të presi 2 ditë ose 5 ditë sa zgjat trajtimi i dekolonizimit, atëre doktori kirurg mund të kërkoj në qendrën e shëndetit publik një strisho të shpejtë me metodë molekulare, kur për gjysmëore ai do t'rregoj që pacienti që un po kontrolloj ka MRSA ose ka Staphylococcus aureus. Dhe në atë moment ata kanë masat e tyre për ta izoluar pacientin. E vendosin në dhomë vetëm, përdorin masa më të larta higjienike, edhe pas operacionit dezinfekcion, patjetër, ama janë më të alarmuar të gjithë me infermiere, me pastrimin e mjeteve të përbashkëta, me ato pajisjet që matën tensionin, për shembull me të njëjtën aparat tensioni mundet të maten shumë pacient, ose infermieria nga një pacient mund të shkoj tek pacienti tjetër. Dhe me thënë, është me një ndim, me një vlerë jashtëzakonisht e madhe për shpejtimi i metodave diagnostike. Dhe me thënë, ne ofrojmë këtë, besu se tani duhet të bashkëpunojmë edhe me klinikat. Është arritje shumë e madhe. Kurse në rastet, kur unë boj me metodë kulturore, dhe me thënë që e mbjell materialin në agar gjak, do me thënë ajo është një ushqim që i duhet bakteris, bakterit i duhet minimum 24 orë që të rritet. Që të rritet, do me thënë edhe unë të duar nuk mund të ofroj se bakteria që të rritet, që të vi në shfaqjet të tipareve të saja, duhet që unë të arris në fillim, pastaj ditën tjetër, ta shumoj dhe t'i bëj identifikimin së bashku me ndjeshmërin ndaj antibiotikve. Shpesh dëgjojmë se të punësuarit në për klinika, në për qerdhe, në për shkolla, kanë bakterje të e kemi fjallën për Staphylococcus aureus. Do me thënë, me liqë të gjithë personat... Jo, në do të shfrytëzoj edhe për çështje tjera. Do me thënë, është e vërtet tani. Edhe atër, na i tregoni se çfarë krejt këto institucioni, këta të punësuar duhet bëjnë, keni i protokoll, ka protokoll, e respektojnë. Një nga temat e magistraturës time ishte vlerësimi praktikave të përshkrimit të antibiotikve në spitale. Edhe një nga temat kryesore është si e përdor antibiotikun, a ke protokoll për të përdorur antibiotikun, për çfarë lloj diagnoze e përdor antibiotikun. Kjo është një procedurë, është një lloj studimi, quhen studime të prevalencës, që neve me hyrje në Bashkimin Evropian duhet patjetër ti e kemi për detyrë ta bëjmë. Edhe ne i vendosëm atë hapin e parë e bëm. Këtë vit do vazhdohet përsëri studimet të prevalencës, vitin tjetër do jetë një studim në mbar Evropën, ku besoj që edhe Maqedonia do të kyçet, pa tjetër, është një detyrë e programeve parandaluse. Dhe lartë e poshtë, do me thënë, varet, disa spitale janë më mirë, disa spitale të tjera janë ku ka protokolle, ku nuk ka, dhe me thënë sepse mundet edhe mjeku edhe pacienti bazohet në sëmundjen primare, kurse antibiotiku ngellet ose infekcioni ngellet më anash. Po juve e keni parë me vetë edhe vetë, dhe me thënë, a të kanë kërku, e tha dhe me thënë që nuk më kanë kërkuar të strishtë të hundës para se të futem në spital. E rëndësishme është që gjërat që i shkojnë paralelisht, ndërkohë që bëhen shumë presione për mos të përdorur antibiotik, ndërkohë duhet të bëhen shumë presione për të rritur higjienën. Se edhe mjeku nuk mundet mos japi antibiotik, ndërkohë që pislloku vlon. Atëherë patjetër do ke infekcion të përdorësh antibiotik. Do të thënë duhet nga kjo që po e thoni deri tani gjithçka po sitet nga e gjithdoj gjë, higjena. Nga higjena. Tali thani, se përsëri u këtë e lam për gjysë muhabetin e historisë antibiotikve. Semmelweis është personi, një doktor, që para se të zhvillohe, të shpikej antibiotiku i parë, penicilina, e vuri re që shumicat e infekcioneve shkaktoheshin prej duarve të personelit mjekësor. Edhe a i tha që e vetëmja mënyrë për të parandaluar infekcionet në spitale është larja e duarve. Me kalimin e viteve, arritëm në vitin 2015-2019, atëre u zhvilluan shumë antibiotikë, janë bërë shumë studime për të arritur në njofjen genetike edhe të bakterve dhe antibiotikve.
Sa po zhvillohet, zbulohet një antibiotik, por shumë shpejt ai bëhet rezistent. Ndërkohë, firmat farmaceutike nuk kanë ndonjë interes, sepse ndërkohë që antibiotiku del në shitje, janë programet parandaluese mos ta përdorim antibiotikun, sepse do bëhet më një rezistent. Do të thonë nuk ka fitim ta prodhoj një punë aq e madhe për dhe tani arritëm në përsëri në promocionin e larjes së duarve. Do me thënë, në qoftë se në parandalim, nuk rrugë ligjenën... Apo jo, në po, më mirë parandalohet se trajtohet. Gjithë shka posidhet edhe po... Po, është duket një gjithë diçka shumë e thjesht, duhet diçka shumë e thjesht, edhe diçka shumë, mund të them, banale, ama gjithë gjë fillon nga duart. Do me thënë, lani duart, lani sa më shumë duart, ruani higjenën personale. Vëndet kryesore, po flasim kryesisht për stafilokokun Aedes. Stafilokoku Aedes në 30% të popullatës ekziston. Është i pa dëmshëm në hundë, në lëkurë është i pa dëmshëm. Por ne duhet të ruajmë higjenën personale, pasazhin e hundëve, larjen e duarve, duke filluar që nga kopshtet, nga shkollat, edukimet për higjenën personale duhet të jenë në nivel maksimal. Sepse do arrim në bile kam lexuar një artikull, domethënë në vitin 2050, ndërse supozohet që pasojat edhe vdekjet më të mëdha të jenë pikërisht prej infeksioneve të shkaktuara nga këta superbugs. Domethënë nga këta superbaktere. MRSA, CDC është qendra për kontrollin e sëmundjeve në Atlanta. Këto superbaktere i ka klasifikuar në tre grupe kryesore. Superbaktere që shkaktojnë kërcënime serioze. Kërcënime serioze, do të thonë që në momentin që izolohet, që diagnostikohet, ajo duhet të merren masa urgjente, sepse mund të shkaktojnë epidemi edhe probleme fatale. Këto janë Clostridium difficile, disa Neisseria gonorrhoeae e diçka të tjera që nuk janë në interes për shembull, nuk janë në interes për publikun, ama për mjekët po. Mund të jenë në problem, ama domethënë interesi për publikun është lani duart. Lani duart, ruani higjienën personale dhe mos përdorni antibiotik në kokën tuaj. Mos bëni presion tek mjeku për të marrë antibiotik. Kemi antibiotik të fortë edhe doft. Ashtu, kjo në gjuhën tonë është antibiotik me spektër të ngushtë dhe me antibiotik me spektër. Besoj se keni dëgjuar këtë shprehje nga qytetarët, nga populli, nga pacientët. I fortë i dobët. Si do e kishit komentuar ju si profesioniste në këtë vete? Të gjitha bakteret ne i ndajmë gram pozitive, gram negative. Dhe ka disa antibiotik që... Ne populli ndajmë të fortë dhe të burë. Tani, ajo bakteret leti quim në dy grupe. Bakteret ndajmë në dy grupe. Gram pozitive, gram negative. Antibiotiku i fortë i vret të dyja grupet. Antibiotiku më i dobët vret vetëm njërin grupë. Edhe jo grupin tjetër. Tani, doktori... Kur jemi të grupet, bakterjet e mira dhe bakterjet e... Jo, bëjt fjallë për bakterje gram pozitive, gram negative. Do me thëmë, për dy loj bakterje, dhe antibiotikët me spektër të gjërë, vrasin gam më të gjërë bakterje, dhe i përfshin edhe këto, edhe këto. Do me thëmë, kur nuk e diset kush e shkakton infekcionin, po jap një antibiotik të fort, që ti vras gjitha, edhe është në rregull me infeksionin. Por ndërkohë kur vret pasojat pastaj? Pasojat janë ato që bashkë me këto lloj bakteresh vret bakteret e mira që neve na hynë në punë, edhe që bakteret e mira, do të thonë, janë ata që mbushin florën normale, ne pa florën normale të baktereve nuk mund të jetojmë. Në moment që krijohet një hapësirë në trup, në gjithandej, do të thonë në një pjesë të caktuar të trupit, nëse krijohet një hapësirë bosh, atëre, kjo bakter që është rezistent do filloj të shumohet sepse ka vënd për të jetuar, ka mas. Edhe momentin kur bëhet shumë, mund të futet në gjak. Në momentin që futet në gjak, që shkakton bakteremia, ajo është bakteremia. Më thënë, edhe problemi stafilokokut i MRSA-s është mos të futet në gjak. Në momentin që futet në gjak, ose shkakton pneumoni e tjera, ose në moment për shumë kur kombinohet me influencën, influencën, me gripin për shumë. Gripin në qoftë se nuk e ke marrë vaksinën e gripit, ose në qoftë se je imunokomprometuar, mundet të ketë një shprejje më të theksuar. Edhe bakteri bashkë me gripit komunikojnë me njëra tjetërën, edhe kam lexuar që MRSA-ja
ndikon në riprodhimin e virusit të gripit. Do të thonë janë të lidhura punat. Në momentin që ke një grip, justifikimi i dhënjes së antibiotikut është për një infeksion sekondar. Gripi i hap nga temperatura, nga gjendja e gripit, hapen në të gjaku dhe ai që është kolonizim, ai i ka rrugët e hapura për të futë në gjak. Në momentin e bakteremis, pastaj kur futet, bakteremia është futja e bakterit në gjak. Ai shpërndahet në të gjitha organet. Bakteri me virus i bie, apo? Domethënë bakteremi është futja e bakterit në gjak. Në momentin që bakteri futet në gjak, qarkullon në të gjithë organet e trupit. Dhe gjëja kryesore shkon në zemër, shkon në kocka. Personat që kanë valvula ose më fal këto pacemaker, këto kateter ose valvula artificiale, bakteria atje që do të thënë të bën vendoset mbi ato, të bën tallosh në këto enët, këto artificiale që janë, edhe janë më në rrezik. Pastaj organizmi jep një reagim maksimal ndaj bakteres edhe kalon në një luftë që bën organizmi me mikroorganizmin, a beteja është njeriu. Edhe një problem tjetër për cilin do doja disa sharime ose disa këshilla, doktoreshë, kohëzgjatja e konsumimit të antibiotikëve, edhe dim se antibiotikët duhet në orar të caktuar. Ajo shumë e rëndësi, po disi e neglizhojmë këtë shpesh, jo të gjithë, apo jo një orë para, një orë mbrapa, harrojmë, nuk harrojmë, e dyfishojmë dozën, ose ndërprejmë terapinë nga se bëjmë më mirë, dhe nga në tjetër kemi antibiotikë 24, kemi 6, 8, 4 nuk disë, ma mërmenja që kemi 4. Faktikisht, për gjithë, ajo, më thë nuk mësoj përmëndesh, në të gjitha udhëzimet e antibiotikut edhe mjeku familjar e ka edhe i e për rekomandimin. Ajo udhëzimi i antibiotikut brënda 4 herë në dit apo 3 herë në dit varet nga doza që merë. Si që thash në fillim, do më thënë që dhënja, si që tha Flemingu që është shumë e letë, unë të bëjë rezistent duke e dhënë një dozë më të vogël që a i mos të avrasim mjaftushëm. Të gjitha këto arjepe 3 herë, 4 herë në ditë janë bërë dipas studimeve. Normalisht në momentin antibiotiku në merë, a i thithet në organizm, kalon në gjak edhe pastaj qlirohet nga organizmi prej në përmjet veshkave, largohet. Dhe në momentin që mbaron doza e parë, atërën fillon doza e dytë. Në momentin që ti nuk e merë në dozën e parë, bakteri fillon prapë të zhvillohet, dhe në qëpëse ke lën të torë për shumë, ti atë sasit baktereve që e ke vrarë me dozën e parë, i lëko që të shumohet për sëri, edhe ti me dozën e dytë, më thonë, në qëpëse e lën njëheri, bje të vrasështë një të sasit të baktereve. Edhe në qëpëse se ke marë komplet terapin, ashtu si që është e rekomanduar, atere ke bërë një trajtim jo komplet, shumë e rëndësishme, ta marrë është në momentin e durë. Zakonisht me fëmijët të ndodhë që janë në gjumë, atëre do e zgjosh, do e matësh orarin, do e japësh. Kemi rasti kur filloj me një antibiotik, si shtot populli, më të lekt, nuk trajtohet fëmija, shkoj me antibiotikën e dytë, pakës më të fort, dhe më në fund të shkoj me atë që ju e keni dhe gjuar, besoj nga eksperienca ose nga prindrit, nga kontaktet që kam, po edhe vizitoj spitalet që e dini, këtë pun. Atere, në qovë se antibiotiku më i pari let, nuk ka ndimuar, nuk e di a bëjt fjalë për një infekcion bakterial në përgjithësi, apo jo. Dhe me thënë, është një antibiotiko, dhe me thënë, ndaje në grupe. Që dhe mos fëmijet voshnjet, ko gjatë po konsumojnë antibiotik, doktoresh? Nuk kam bërë një studim në nivel të mjekësis primare, dhe me thënë, nuk është, nuk mund të them se sa e marin, por në përgjithsi duhet të kenë kujdes mjekët në dhënjen antibiotikve. Dhe me thënë, edhe këtu është bashkëpunimi shumë me prindin. Me thënë, në qofë se ke një, të thamë, përshmull viruset, mund të shkaktojnë pneumoni, dhe në momentin që shkaktojnë pneumoni, asë një doktor nuk do të, të gjithë doktorët do të japin antibiotik. Qështja është qëfar antibiotikë. Nga se dhe nuk shërohet, nuk trajtohet, apo jo pa antibiotikë. Ajo pneumonia, dhe me thënë, gjëja parë është rrushëndetin, më susëmur. Për fëmijët e vegjël, duhet të kenë kujdes, dhe me thënë që e para punës nëna duhet jetë vaksinuar. është njëna nga masat
e vaksinuar kryemar, kunder çfarë? Kunder gripit, kunder morbilit. Ata nuk e praktikojnë. Në regull, në regull, do me thënë... Ne qytetarët e rëndos, mund vaksinuar në të moshuarit. Është, do me thënë, është e drejta juaj, dani unë po flasë në bazë të rekomandimet të mija. Okej, do me thënë, nëna, kur është atë zanë, duhet të jetë në përmjet antitrupave të nënës, fëmija është 6 muaj, 6 muaj të parë është imbrojtur, sepse i ka marrë antitrupat prej nënës. Edhe, të thash, gjithë të lojë sëmundje të që fillon, ose infekcion, gjëja e parë janë shumë të ngjashme me antibiotikët dhe përderisa futesh në spital, të gjithë të trajtojnë me antibiotikë. Në momentin që futesh në spital edhe merë një antibiotik të fort, i themi, sa ta japin intraven gjithë të fort, ti ke mundësim për të marrë një super infekcion, sepse ke kontaktin me spitalet, fëmijët mund të jenë shumë të lëvizshëm, të prekin lloj-lloj gjërash, dhe se sa është e ruajtur higjiena në spitale, apo nga vizitorët, do të thonë, është ajo që është. Prandaj, gjëja e parë që ne duhet të bëjmë, mos u sëmurë, mos u sëmurë si, në përmjet... Laj duar, për... Normalisht, kjo është për të qeshur, po është gjëja kryesore. Ruajti higjienën në personale, laj duar, laj duar, në rastin e nënave, në rastin e nënave, për shumë, se ka shumë mërësat izoluar edhe prej bebeve dhe prej nënave. Kjo s'do me thënë, për shumë, duhet të përdorim përsëri ato pasajet e hundës, përdorimin e shampeve baktericite, edhe tek nënat që ushqejnë fëmijët me gji, kanë një farë problemi për shumull se mundet brazdavica të kryohen nga thithja e fëmijës. Edhe në qofë se ti ke për shumull mërësa ose stafilokokë aerus, është shansi shumë i madhë që ti infektosh me këto. Po kjo zdo me thënë që të dajqesh fëmijën nga gjirin, do përmëndësh gjirin tjetër, do të trajtosh me ndo një loj masti me të tjera. E dyta, dhe me thënë, kemi në rastin e morbilit. Dhe me thënë, morbili është një qështje shumë me rëndësi. Dhe me thënë, dhe është aktuale dhe gjithë loj, ato mundet të kënë një farë shfaqe, ama prap mund të përfundoj me përdorimin antibiotikve, ose varet në qëfar loje e të sënsëmundja, në qofë se shumë, edhe pse morbili është virus. Të kryohet një gjëndje së mundje që prapë për vesin edhe për gjithdoj gjëtë të komplikohet edhe të... Këtu sa ma kujtua që do të delin një kema viruset edhe antibiotike. Pa tjetër, do me thënë kemi raste, por... Antibiotiku vret bakteret dhe vetëm bakteret. Por, së mundjet virale hapin rrugët për së mundjet bakteriale dhe në këto raste shumica e doktorve i përdorin për të parandaluar një së mundje bakteriale. Ose rastet kategorite për qytetarve që janë të rezikuara ose me së mundje kronike që ti parandalojnë. Në rastet kur bëhet fjalë për përdorin epilik. Kërë shikër minuta, të ndonjë leo minutin e fundit ju të thoni kreç ka me ndoni se është më rëndësi për ne, për qytetarët. Për qytetarët do doja të thosha dhe njerë që të ruajnë të mos shqetsohen në kuptimin e mërësas si një bakter që vret këdo, ose këdo që e ka në trup. Neve jetojmë vazhdimisht me bakteret, nuk mund të jetojmë në gjama, por ne duhet i njofim edhe duhet të luajmë me ato në kuptimin që e kemi në duar, duhet i lajmë duart vazhdimisht, duhet të parandalojmë hyrjen e baktereve në ato vende të trupit që nuk duhet të jenë. Ajo mund të jetë në lëkur, atje rri rehat, nuk është aktive, nuk bën probleme. Në momentin që kanë një plagë në trup ose në lëkur, duhet të trajtojnë ashtu si që duhet me kujdesin maksimal, me vazhdimisht larjen e duarve për sëri edhe... Soni plaga... Plaga është brëzdavica, ndonjë pustull... Apo është do një prerja, apo... Plaga është hapje lëkurës, qarje lëkurës. Qfar do loj qo? Qfar do loj. Edhe në tek lëkura, për shumull kemi në njerë ato masat me qelbë. Ajo është e sigur që është stafilokokarus dhe mund tjetë edhe mërësa. Në këto raste, ato duhet të shkojnë pa tjetër të mjeku, se në qofë se me ndoë është i vetë të bësh, atere nga shtrydhja në komplet, mundet bakterin të futësh më theu akoma. Pra ndaj, janë sa gjyra që i përkansin personave shëndetësor të edukuar shëndetësor. Më thënë, jo se cili person shëndetësor mund të bëja të. Më thënë, e bëjnë mjeku familjar, infermierja, në qofë se atas mundet e dërgojnë dikund tjetër. Pra ndaj, besoj se kemi thënë sa gjëra kryesore, mesazhi kryesor është lani sa më shumë duart.
Doktoresh, ishte knasi që kemi në provita. Besoj se këto informacione do na kryjnë mjaft punë, do e qetësojmë, domethënë, nëse eventualisht qytetarët janë në panik, por jo të gjithë, kuptohet. Ndoshta pakës edhe mediat e bëjnë të vetën duke i trajtuar këto tema, por ju na sharuat se çfarë do të thotë kjo bakterie dhe se shumë gjë agresore është ruaj shëndetin. E ruaj shëndetin, domethënë, para se gjithash para ndalojmë edhe me një çështje shumë të thjeshtë me një larje të duarve, apo? Para se gjithash, se jo çdo herë vetëm me larje të duarve, mos ngjelle që vetëm duhet të larë duart dhe nuk të duhet të sëmuremi. Edhe pas në rastin e MRSA-s, pastroni i hundën vazhdimisht me ujë. Faleminderit. Ose faloni 5 herë në ditë dhe pas patjetër duhet ta pastroni. Faleminderit, po. Shikues të nderuar, kaq për sonte, shpresoj se patët çfarë të dëgjoni rreth bakterieve, viruseve, sidomos rreth bakteriës MRSA. Pra sonte kaq nga ne, shihemi të anën e ardhshme me temë dhe të ftuar tjerë deri atëherë, mirëmbajtje.